Здравия. Чика? Сейчас не. Сейчас не. Я уходил. А, нормально, море кипаж, зоте, все, что сделали мы бы. Че там мир, как он мне тут? А, пава, куда нам звали? Пожен, дети, то он мне мир, сад, не не видел, бас все, что филими, мует и пари, сад. Йом, кто мне кта, Хамзе Нардидин, это Клорионин. Это ассистенты, не ассистенты, да. Глупи, я мне. Окей, сад, сад, нам бонит челлендж, пиаурилим, ты не дюве сют. Это, я кина, бос, да, что... Prej CVS, nëse mundën ime po, e kena bo një rumbullak. Që me qëto? Që? A ty më randa ku mi qitë 5 euro, ma së parën fillim. Ku mi tiri, a mundën që tonë sytë mi qitë? A ashe? Jo. Për një me? Baloj një. Këtë kalëtër. A ki ti mask? Ja, që provo që do. Hëtë që ki maska? Që provo që do. Ti ngoj e ki po asa do të ashtë kive? A s'ki ish maska? Ja. Shuje më se kom në një trejsh tash. Okej, ashe, për një me ashe di që Hitë të përvej. Po vishë provoje që tonë. Që? Jo, me më vilo të të cila. Okej. Mba që Hamza e ko masken, ty këqyrim të gjejmë diqka. Ti lidi sytë Hamza, ti qesim 5 euro qëtu, edhe i ki një minutë kohë me lypa ty. Ama ta shoqat duks, ka në qëto 5 uje. Qa ja? Amerika, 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 Amerika. Champions patika. Okej, pianisi, menjere. Shkoni poshtë, e kini qanelin tjetër në... Twitch i tem që përbëj live stream e kini në description. Ej, më sfalni në vesh aty, më sfalni që ka një të folë. Ja, që ka folë, që ka keq për mi. A, më sfalni keq për mu. Oke, djema pari që në qëtu. I kena 20, 5, 10, 10. Mas pari do nga me shku me 5 euro. Pas ka ndalë benzija. Aha. Që ti qëtu kumët? Qashtu? A je gati me startu? A unë i pari, a i me hile. Pash zote e tu po diqka. Pash zote, për tja njete maske ki edhe te. Po veç, apo shë e onash? Ku me pa onash? Po ranë, që? Një me më të shë se kjo i bjemë si me më vjedhë. Po kom qef me më vjedhë pare, po kom qef me t'jep halal. Okej, tash unë t'i qes dika 5 euro, edhe unë e ta kohën ta astine, ta caktaj. Po s'kam shanë, sa? Po tash më s'vore atis ta ja din që e atje. Okej. I ka po, valo, i ka po. Nëse shkon direkt e pari, ja, i ki po. Anite? Nisu, që anite, nisu. A me shnja kemi si... E, shumë dhe ato, se... Ska dhe, nisu ti, nisu. Hajt, shu, hajt. Prit, stop vaq, stop vaq, stop vaq, pianisim. Ku duhet me zjetë ato? Duhet me zjetë ato. Klok, ku e ki kokin? Hin klok nel? Hin klok nel, që ati? Po, së vëmë e folti. Alam, që ati sto. Hajt, e shkujnë. Një minuti ko. Kudene... A, valo është... Ani ato asë një një një... Ko që e fëtoft jeshtë ashtë, po të ndimoj ka pak? Ma më bre fëtoft... Tregom që shpeni në vetën qëto momente... Shumë i humë bërë... Shumë i... Ha... 25 sekunde... Nisë ka që shpejt pokallu 25 sekunde, da? Si, zelë 25 sekunde e kam atë? Jo, jo, ale... Një minutë. Kukë që më do shtu si vjetë të rejtë. Do, këtë në fillim. A, kjo stili mirë, kjo stili mirë. Tu kosit, tu kosit. 45 sekunda. Edhe 15 sekunda. Qa ty të në rrje dhe isha ku i ki pare. Që që kjo për ma sej? Ska mi zimu vlau, to hajnë. O, në dërë në të grizë. Ja, së mi me ditë. A, një minutë. Kushtu në cërë. O my god, rrë, një minutë kalej, që tash? Që, heki ato, ku shë ka thirë tash? Ka, qërë! Qa, të vash për më, zice! A, i ditë se i ki prej, gati? I ke prej? Vash Allah. Po, valo. Kusho, bre, bata e ju. Tash, a i ki po sare për i video, tonë thirin, që tash jo më dali tonëve, heq. A, mi që tash ato pesaro? Që shë më doke që më konë falë, se i. Po, bre. Po, së mi kalë shuti, kush? Hate, tash ti. Shari sytë, a i kim shelë sytë, së mundësh me pakur gjo për fundi, ja, a e i sigur. A të njësi? Po së dhja po shek ju onë asha për fundi asha. Ja, së fashën, së fashën, së fashën, ja, në ka shanë, së fashën. A të njësi vërë? Ama, putja së të. Nisu. E që zhëgjeti kështu? E për e kam e kamë. Kja, qëvarë poti, pa është zote a ki mujtë mi pa? Jo, valojt. Kuz, a ma rekordi? Rekordi botor, është
5 or 7 lejtë. E kom di që ka jena ty, se me njerë. E, ka niki se... Ti shta, si të një që to 5, ta shqyrti ta shqyki shansat 10 mi fitu. Qa që të fare ishtu pishtio. Hajt. Vesh në gjeni sa pare jën, të na... Hajt ta shti. Ku o kjo tjetri? A tja nisim. Yes! Hajt e tja nisim. Ta shky mundet me pa. Mate! Ah, po, po, ta më punë, që temi gjojtë. A nisë? Ama, rekordi bortor është për 5-7. Hadi, nisë. Hadi. Nuk është ok. O, ma tona. Hamza, s'ka me folë budal, se ato pare tuja t'jon. Ma miri kiti mi kapë, se aj. Që të... Kupo, në zë. Yes! Uuu, vla! 20 minuta, 20 sekundës. Sa sekunda e nashtu për momentin? Ua të kam një biljatë! E pëse e shku pet njëti... O, kesje, dimoj pak vla, dimoj vla! Sa sekunda? E cë, drej! O, shuj, shuj! Ua, shtona! A, që ta shikja po, pës jok njena, jok njena! E, o, Loki, s'ka me ndimu! Sa sekunda? 47! 43 sekunda! Po, s'jen që njena! O, Hamza, ku po dënë t'ja ty? Te uniki! Po, te uniki? Ja, më shku ndur, da! Ndallu që ty! Ndallu, a shkoj minuta! Po, a fa, uniki! Qërë kë i kipat, burë, qërë! Qërë kë i kipat, dhe tëra? 1 minut! Hale tash, shpejt, Hamza, hinë ti tash. U, mik më të shumë burë. Që? Më dhe jo amë. Që? O, Hamza, mbrapsht e ki qitë masken. Aj, se s'ka dërë. Ka dërë, këtë e. Shpe mbrapsht e ka dërë. Po s'ka dërë të... A, më po ndohë e se qëtë përshë. Kush? Po, valo. A, e që, no, e se. E të nisim. 10 euro jënë në rrëth. Rethin e ve... A të njësim? Parëve, ku, ku. Ata. Që shpendin me jetin? O, o! Jesë, pashet, së kjo. Ha? Pash, zote e tu po. Jo, pashet një adot. Për një me? I dyshim të. 5 montarë i bo një bashkë. Ku? Ate edhe një. S'kon fat, bo. Dhet një gom mu, le hamë dhe qëtët. E që një gom mu. Që batë që dhe i dhe që është ti? Ose një ki. Ose një gojke. Ate janë një. Edhe i dhe që është tu. Aje gati. Asko një zetë që? Që shpendin ti vetën? Ma tëj. Ka, një dhe që dhe një zetë që. Du me thonë, taman kini me ble petarë dhe provitri. Në tërk. Parët i kina alon të vendi. Nisja, prit. 2 sekunda, nisu e, 3 sekunda i koma shumë. Qa po të dalju? Ti shturna. Që shpërdit vetën? Si shajo? E, që mos i foti një i të shajo? Që shka në gara mojë? Po, gjuje ato. Ma, tërë... Shuri! Kam të zëmë një me... O, ma pa fara. Po, që më të zorë? Po, shumë? O, e, kjo, dhja mund të mund gjithë kjo. Dhja mund të mund gjithë, Dima, hajë se Dima, skoder. Dima. Vetë kosh bajtë mi, në kërë që të ke. Qësh? Dima, e, kjo, zbën kështu. Zbën. Ate tash një zetë. U bënë nërvaz. Ani të ja bo kështë sa aty, atë zi që e të kje. Hajde edhe njëra. A, qëti. Hajde, edhe një zeqja. Një zeqja? Ku? A nga njësë? A, shkjo, ashe që ty, nuk ma e kush. Opa. E shu orën? Qel, shu orën? Opa, e shu orën. Kjo ka rekordin botëror, kjo. 5.7. Qërej, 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 për me malë. Ku? E, dalja, jasen. Miro. Qërë qërë qëfarë asinë? 25 sekundë. O, pasar vetë. Hamza, e ka dhëmë. Qa të bo? Moa për mas mos shkoj, se për mas nuk ti kom lonë, sa i ndimova, a? 37. Hajde.
Ja ka nis me tek bon. Ja mashtroj bon. Ja ka nis me kollot. E pse po shkon mas? Os dias. A po na reagon ne. U u op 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 op. Pas te kotër. Of. Kajat. Pas te gjon. Of reki. Pis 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 pis. U kry. Çe shtu ki po. Ai kom shkelja? Po hanza shka. Se nga ishe, që kush i gjeni mërë, ama ishtë ashtë ja, dënë edhe ti me provu me që t'ni zesha jo. Kush të mërë, kush të mërë tash, s'ka? Jo, a kuj, jo, t'i shmo s'ka. Qysh kush të mërë, tash edhe një zeshën kush të mërë. A sa? Hade ma shpejt, ma shpejt, dvet mit kush është plus t'u jeni ju dit. Apo me të shtune, apo me të shtune t'i ka. Ha? E ma të shtune t'i ka. Hade, ti shqit. A, kjo po pesh me të shqit. Jo, jo, ati, jo. Ike, me. Jo, jo, ati, po t'nin. Ja, ja, që, mërë po... Ja ka njës, ja ka njës. Jo, ikve, a qitja, ama, ama qitja. Që që tjetër, omë? Ku, a një 20 sekunda, pra? Ku? Nesu? A i ka qitë për i mërë, bra? Në rrët i ka qitë, në kufi i ka qitë. Në kufi i ka? Në kufi, e, kush, aaa... Që është për një në vetën? I humbër të të kanë zonë. I humbër. Oho. Qërë kjo vlajë, sa të ndimon? Kush më çka tha? Që të shku me kufi, që të shku me. A. Am të mran ju se ha kush jeni. E. Hala me kufi besek. Mund rin dur të majt aparatin e. Besek, besek. Ne kufi. E on të afek varin. Skot pagu më rumba. Ma Hamza ik. Ik. Ti unë. Çka më dogja? A to na është jashtë kufi, mund është bërë jashtë, jashtë, jashtë. Aha, momenta. Kukë... E, shumë i ka një mu. Ja i ka një mu, së gjithë. Sa i ka një mu. Ja i ki që mesaj. Ja, ja, së gjithë. Edhe njerë, edhe njerë, së gjithë. Ja, ja, s'ko edhe njerë, ti veti ki qita ty. Po veti kom qita, po kjo dhaj ki krej, ti. Qka tha shune? Skot. Gupi, po ani ki kam një dhe. Okej, nejse, u kryta shune. Une folja, une ju ndimova. Në sa i gjithë? Në sa i në pitem? Une u në dhiva. Djema, shpesë që ju ka pëllqy që kjo video, ed Të mjeku mi qukë të barë. Shqie video nashme jeni matë mlaj.